Kam duket që është kjo një bumerang për ata që e kanë publikuar këtë lajm, sepse vërteta është se unë jam lirë, jam po shijoj të paktën dy façate edhe në mënyrë gazmore. Nuk e di se çfarë mund të jetë kjo dhe nuk më intereson. Po e vërteta është ka të bëjë me vllajin tim, sepse që është një eksponent i lartë i Partisë Demokratike që ka dhe një seksion, nuk e di se si është. Po, drejton Departamentin e Sigurisë dhe Drejtë Publike. Departamentin e, po, ka të bëj direkt me Enkeledin, a zhëmë të partë. Unë nuk jetoj në Gjermani, jetoj në Tiranë. Po, po. Ka mardur, për të takuar një shokun tim. Momentalisht jam iftuar për shpia e ati shokut.